E teksa vetingu në radhët e forcave të sigurisë dhe rendit do duhet të kishte larguar të inkriminuarit në uniform, policia nisur edhe nga situata e aktualitetit, ku polic e ishpolic janë arrestuar nga SPAK pasi me aplikacionin Sky dhe EncroChat janë përfshirë në krim, vendosi të reagoj. Në përmjet një formulari me 3 flet, format A4, 11.000 efektiv të uniformave blu e afro 1.500 persona pranë gardës e Republikës, do duhet të plotësojnë vetë deklarimin. Mes atyre që do të plotësojnë këtë formular, janë nga drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit e deri tek të sapo emëruarit që pak javë më parë nga Akademia e Sigurisë kanë kaluar në shërbim si inspektor policie. Edhe pse zyrtarisht nuk ka një shpjegim të detajuar, nëse edhe vetë stafi i mbikëqyrjes policore do duhet apo jo ta plotësojë këtë formular, emisioni Fact Check ka mësuar se edhe stafi i AMP-s do duhet t'i nështrohet këtij rregulli, sepse pjesë e tij janë ishpolic dhe polic me grad. Por çfarë dhe si duhet deklaruar? Më datë 4 dhjetor 2023, ministri i Brendshëm Tauland Balla e bëri publik formularin duke vendosur afatet e plotësimit të tij dhe penalitetet. Ky formular duhet të plotësohet brenda 30 ditëve nga hyrja në fuqi dhe muaj i shkurt do të jetë periudha kur do të bëhet publik rezultati i vetëdeklarimit. Çdo efektiv që plotëson të dhënat të gabuara ose refuzon ta plotësojë atë, përjashtohet nga shërbimi në uniform. A keni qenë përdorues i aplikacionit EncroChat? Është pyetja e parë në këtë formular. Në rast të një përgjigje me po, efektivet do duhet të japin kohën e përdorimit dhe arsyen e përdorimit. E njëjta pyetje është edhe për aplikacionin Sky ECC, ndërsa efektiveve u kërkohet të përgjigjen. Edhe nëse kam patur një telefon të profilizuar për Sky ECC, kostohet të cilit varionte në tregun ilegal nga 600 deri në 2000 euro abonimi. Ky formular i cili është tashmë në fuqi dhe do të duhet të plotësohet nga policia, garda dhe AMP, vjen në një periudhë kur SPAK ka 5 efektive ish efektiv policie të arrestuar pikërisht nga provat e sjella nga partnerët belg e francez. Te komunikimet me Sky ECC dhe Encro, policët shqiptar rezultojnë të përfshirë në trafik droge, grupe kriminale, shpërdorim detyre korrupsion deri në pjesëmarrjen e sigurim, kushte për të kryer një vrasje. Arsyen se pse ky formular është i nevojshëm, e ritheksoi ministri Balla nga pika kufitare e KKV-s, krah të ngarkuarit më punë të SBA-s dhe kryepolicit Rumbullaku. Në rastin sot të them dhe dy fjalë për sfidat e përbashkëta të mia si ministër i Brendshëm dhe policisë shtetit. Unë mendoj që me shumicën për jush bijem dakord që procesin e vetë pastrimin policinë e shtetit duhet ta vazhdojmë çdo ditë në mënyrë sistematike për ta çuar këtë proces në një nivel tjetër. Sepse në një nivel tjetër duhet çojmë besueshmërinë e qytetarëve shqiptar tek policia. Sa më shumë ne luftojmë korrupsionin brenda policisë së shtetit, aq më shumë rritet besimi i qytetarëve. Para pak ditësh, policia e shtetit, Agjencia Mbikëqyrjes Policore, në bashkëpunim me prokurorinë, goditën një rast që nuk është i vetëm brenda nesh, që me uniformën respektuar të policisë shtetit bashkonte me krimin në trafik të lëndëve narkotike. Unë mendoj që ka ardhur koha që çdo punonjës i policisë shtetit të zgjidhë mes uniformës, zbatimit ligjit dhe bashkëveprimit bashkëpunimit me krimin.